Përshëndetje në zënës, unë jam Labinat Kunushevci, me si më dhënë si lëndës edukata qytetare për klasën e 8, po takohemi sërish dhe kësa here kemi përgjedhur njësinë e fundit mësimore që ka të bëj me dy tema që kemi shpjeguar më herët, që kanë pasur në përbërje njësi të ndryshme mësimore, dhe një herët kjo është njësia e fundit mësimore e periudës së parë, që përmban pra një përmbledhje të njësive kryesore që kemi shpjeguar gjatë muajit dhjetor dhe muajit nëntor, diku rreth 7 njësi. Në këtë njësi mësimore, do të përmbledhim njësitë mësimore nga temat shëndeti, mirëqenia dhe mënyra jetesës dhe diversiteti kulturor. Pra, nga këto dy tema mësimore që i kemi marrë nga plani 2 mujor i periudës së parë, kemi përgjedhur këto njësi që kemi shpjeguar dhe prezentuar më herët, dhe tani është e radhës që ti përmbledhim dhe ti përsëritim të cilat mund të na ndihmojnë në rifleksimin e njohurive që kemi marrë më herët. E para është lidhur me institucionet e mirëqenies sociale, pastaj institucionet e shëndetit publik dhe organizatat humanitare, sigurimi dhe kompanitë e sigurisë, faktorët natyror, shoqëror dhe nevojat njerëzore, përkatësitë e shumëfeshta të identitetit, stereotipet dhe paragjykimet, si dhe e fundit është bashkëtesa paqësore dhe toleranca fetare. Institucionet e mirëqenies sociale. Cili është roli i institucioneve të mirëqenies sociale në mbrojtjen e jetës dhe shëndetit publik? Kemi përmendur se të gjitha grupet e ndryshme në nevojë, kategoritë e të varfërve, kategoritë e personave të papunë, kategoritë e personave me nevoja të veçanta, kategoritë e personave me nevoja për kujdes shëndetësor, kanë nevojë për mbështetje institucionale nga shteti. Institucionet e mirëqenies sociale mund të ofrojnë mbështetje në disa forma, duke ofruar asistentë sociale për kategoritë e ndryshme sociale, duke ofruar aftësim profesional për njerëzit e papunë, duke ofruar qasje, mundësi dhe të drejta të barabarta personave me nevoja të veçanta, duke ofruar kujdes shëndetësor secilit person dhe grup me nevojë, si dhe duke ofruar siguri dhe mbrojtje personave dhe kategorive që janë më të rrezikuara. Institucionet që më së shumti japin kontribut për të mirën e qytetarëve, duke trajtuar problemet e tyre shëndetësore, duke ofruar shërbime në mjekim, duke ofruar informacione dhe dije për rreziqet, duke ofruar hapësirë, kushte dhe siguri pacientëve, me këshillat dhe terapitë të cilat jo vetëm që shërojnë sëmundje, por edhe parandalojnë sëmundje të caktuara, epidemi, deri tek ato viruset e transmetueshme, me profesionistë të ndryshëm shëndetësor të cilët kanë pra vlera të larta, jo vetëm profesionale, por edhe humane. Ajo pra që i karakterizon profesionistët shëndetësor është përgatitja dhe vlera e tyre profesionale dhe humane. Pra, ne kemi përmendur këtu spitalet dhe klinikat publike, qendrat e ndryshme të mjekësisë familjare, si dhe Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, si disa prej institucioneve më të rëndësishme apo më kontributdhënëse në shoqëri për të mirën e shëndetit publik. Ndërsa roli i organizatave humanitare në mbrojtjen e shëndetit publik, ato zakonisht janë të themeluara nga njerëz të vullnetit të mirë, me qëllime humane, të cilat luajnë një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e shëndetit publik, duke ofruar mbështetje në aspektin human, moral dhe financiar, përmes donacioneve dhe fondeve të ndryshme, për nevojat emergjente për mjekim dhe trajtim shëndetësor, pra shpeshherë aty ku shteti, institucionet e ndryshme nuk kanë mundur të japin kontributin e tyre, atëherë në atë rast kanë ndërhyrë apo kanë reaguar në mënyrë të shpejtë emergjente organizatat e ndryshme humanitare, shoqatat e ndryshme, të cilat në një farforme kanë gjeneruar të ardhura, financa, fonde të ndryshme nga vetë populli për të mirën e personave në nevojë, dhe shpeshherë aty ku nuk ka kontribuar shteti, kanë kontribuar qytetarët, pra përmes kontributeve të tyre, donacioneve të tyre, lëmoshave të tyre në këto organizata të ndryshme humanitare që në një farë forme janë produkt i popullit dhe janë për të mirën e
popullit. Pastaj duke i bashkuar grupet dhe individet me dallime të ndryshme në dhënien e kontributit human, si dhe në parandalimin e sëmundjeve viruseve seksualisht transmitive si kur HIV-AIDS dhe epidemive duke promovu kështu dhe duke mbështetur pra projekte sensibilizuese, edukuese, për mes fushatave, dokumentareve, storjeve e kështu në radhë. Sigurimi dhe kompanit e sigurisë. Në këtë njësi, mësimore kemi përmendur disa llojet e sigurimeve dhe rolin që kanë ato, ndërto kemi përmendur sigurimin e pronës dhe të jetës. Sigurimi pronës pra është sigurim vullnetar dhe bëhet me dëshirën e personit që dëshiron të sigurohet. Njerëzit në jetë arrijnë të krijojnë pasuri të ndryshme, të blejnë apo të ndërtojnë shtëpi, të hapin ndonjë biznes, por kur bëhen pronar, ata kanë të drejtë të ndihen të sigurt në pronën e tyre, që në rast se ndodh ndonjë katastrofë natyrore e paparashikuar apo edhe aksidentale, të përfitojnë nga sigurimi, sepse mund të ndodhë që dëmet që shkaktohen nga një katastrofë e caktuar të krijojnë vështirësi financiare dhe ekonomike. Dhe është ai sigurimi pra që mund t'ia lehtësojë atij kapërcimin e kësaj sfide në shkaktimin e një dëmi që jashtë shkaktuar. Dhe kemi sigurimin e jetës që nënkupton sigurimin për mbijetesë apo vdekje të parakoshme deri në një moshë të caktuar që ka të bëjë me sigurimi e shtesa apo të kombinuara që lidhen me vdekjen si rezultat i aksidentit apo me paaftësinë për punë apo për ushtrimin e profesionit, aftësinë e kufizuar në punë, sëmundje të ndryshme, dëmtime trupore, shërbime mjekësore, shëndetësore e kështu me radhë. Me sigurimin e pronës ofrohet një mbrojtje nga faktorët që rrezikojnë vetë pronën, nga zjarri, tërmeti, vjedhja me thyrje, goditja rrufes, eksplodimi, stuhia, vërshimi dhe shumë dukurit e tjera natyrore, pra jo vetëm shëshore që mund të rrezikojnë apo mund të dëmtojnë pronën dhe në përmjet sigurimit ofrohet një siguri me madhe që në rast se ndodh një gjë e tillë të bëhet kompenzimi për dëmin e shkaktuar. Teknisia e radhës faktorët natyror, shëshror dhe nevojat njerëzore, kemi përmendur cilat janë ata faktor të rrezikut për jetën, shëndetin dhe pronën. Njeriu sot gjendet përballë faktorëve të ndryshëm natyror dhe njerëzor, të cilët e rrezikojnë sigurinë e jetës, shëndetit dhe pronës për shkaqe të ndryshme. Te faktorët njerëzor, shkaqet e rreziqeve janë mungesa e zbatimit të ligjit, mungesa e kontrollit shtetëror, mungesa e vetëdijes shoqërore, degradimi i sistemit të vlerave, mungesa e respektit shoqëror, mungesa e solidaritetit shoqëror, mungesa e edukimit publik e të tjera. Dhe ekzistojnë edhe faktorë tjerë të ndryshëm që rrezikojnë jetën dhe shëndetin, mjedisin e njerëzit, ndërtart zhvillimi i shkencës dhe teknologjisë ushtarake. Pra kemi përmendur se si armatimet e ndryshme kimike, biologjike, bërthamore mund të lëshojnë efekte të ndryshme që janë, domethënë, rezultat i sofistikimit të shkencës dhe teknologjisë ushtarake, por mund të krijojnë deri tek ato industritë më të rënda efekte të dëmshme në vetë jetën dhe shëndetin e njerëzit. Sepse në fund të fundit siguria njerëzore dhe mirëqenia varen nga mjedisi, varen nga natyra. Dhe kur ka një zhvillim shkencor teknologjik i cili e dëmton mjedisin dhe natyrën, pra ai faktikisht e ka dëmtuar edhe vetë njeriu. Pra njeriu duke zhvilluar shkencën në funksion të vetvetes, ai mund ta dëmtoj vetveten me pasoja apo me efekte tjera anësore që nganjëherë mund të jenë edhe të paparashikuara apo edhe të njohura për të, por që për shkak të qëllimeve të ndryshme ai vazhdon ta zhvilloj atë. Pastaj kemi qasjen e gabuar në trajtimin e mbeturinave dhe mjedisit publik, keq ushqyerjen, ndotjen e ajrit, konsumimin e substancave narkotike, si dhe ekspozimin ndaj rreziqeve që vijnë si rezultat i rrazatimeve nga mjetet teknologjike. Pra ka një rrezik që mjetet që i përdorim ne, mjetet teknologjike, të lëshojnë një lloj rrazatimi i cili mund të ndikojë në shëndetin tonë, në aspektin shëndetësor, kimik dhe kjo pra është një ndër ato rreziqet që e rrezikojnë jetën e njerëzit. Tek përkatësit e shumëfeshta të identitetit, kemi përmendur identitetin personal, pra se si identiteti shpjegohet si diçka e veçantë nga të tjerat dhe i njëjtë vetëm me vetveten, në disa tipare dhe cilësi që shërbejnë për të njohur si i tillë. Identiteti personal nënkupton të kuptuarit e qartë
të asaj se kush jam unë dhe kush është tjetri, do të thotë që është ajo që më bënd të veçantë si person, mua dhe të më daloj prej të tjerve. Fakti se çdo njeri është personalitet i veçantë, do të thotë se çdo njeri ka një identitet të veçantë. Pra, identitet personal nuk do të thotë të identifikuash me dikë tjetër, por të identifikuash me vetveten. Dhe e shprehet në disa aspekte. Në atë trupor, psikologjik, kulturor, social, qytetar apo administrativ. Ndërsa tek identiteti grupor, kemi përmendur se si njerëzit duke jetuar së bashku, kanë zhvilluar karakteristika të përbashkëta, dhe këto karakteristika bëjnë që njerëzit të kuptojnë se i përkasin një grupi, dhe të ndijen të njëjtë me njëri tjetrin dhe të ndryshëm prej disa të tjerëve. Identiteti grupor bazohet mbi ndjenjat e përbashkëta, sjelljet, veprimtarit, mbi botëkuptimet, mbi përkatësinë e përbashkët, pastaj mënyra jetesës, interesat, rregullat, besimet, simbolet, vlerat, idet dhe idealet e përbashkëta janë bazë për identitetin grupor. Ky identitet shprehet me forma të organizimeve të ndryshme si organizimet kulturore dhe sportive, ku bëjnë pjesë klubet, shoqatat, organizatat, ekipet, tifozët, pastaj politike, ku bëjnë pjesë partitë politike, koalicionet, lëvizjet e ndryshme politike, si dhe ekonomike që nënkupton organizatat të ndryshme ekonomike, kompani, korporata e kështu me radhë. Ndërsa roli dhe rëndësia e identitetit në shoqërinë diverse në kohën globale shpjegohet në kontekstin kur vetë njeriu futet në marrëdhënie apo në ndërveprime shoqërore me të tjerët, pra kur ai fillon të krijojë dhe të kultivojë vlera të cilat e bëjnë ata të dallueshëm prej të tjerëve dhe kjo quhet identitet, i cili ka elemente dhe përkatësi të shumëfishta. Kemi përmendur se si njeriu është produkt i kulturës dhe jo i racës, pra se ai duhet të vlerësohet dhe të gjykohet për shkak të kulturës së tij, pra për shkak të përgjegjësive të tij publike, sjelljes së tij, veprimit të tij, mënyrës së tij të komunikimit, mënyrës se si ai krijon raportet shoqërore me familjen e tij, me vetë shoqërinë, me institucionet, me shtetin e kështu me radhë, dhe nuk duhet të diskriminohet e as të privilegjohet për shkak të identitetit tjetër racor. Dhe kjo do të thotë se njerëzit pra kanë vlera dhe identitete të ndryshme fetare, kulturore, etnike, racore, shoqërore, familjare. Dhe kjo lloj-llojshmëri identitetesh nuk duhet të shndërrohet në shkak konflikti apo në paragjykime të ndërsjella, por në integrim kulturor, në solidaritet shoqëror, në një shoqëri të ndërlidhur globalisht. Në kuptimin që grupe të ndryshme shoqërore i tejkalojnë dallimet dhe përmes medieve dhe teknologjisë krijojnë raporte, komunikime, bashkëpunime, aktivitete dhe kontribute të ndryshme edhe kur kanë distanca fizike. Pra, të gjithë të ndryshëm, por të gjithë të barabartë është slogani, motoja dhe vlera kryesore e kësaj teme dhe kësaj njësie, të cilën e shpjeguam sepse diversiteti i identiteteve duhet të kuptohet si vlerë. Kur jemi tek stereotipet dhe paragjykimet, kemi përmendur se si stereotipet janë përgjithësime, kategori për cilësit dhe karakteristikat e antarëve të një kategori apo grupi social. Ato ndohen në disa lloje. Kemi stereotipe gjinore, kulturore, fetare, etnike, profesionale, familjare, pra një trajtim i një individi ndryshe nga të tjerët. Ka shkaqe të ndryshme që krijojnë paragjykime dhe stereotipe shoqërore, ndërto është prirja për të gjykuar dhe vlerësuar njerëzit pa fakte dhe pa njohje. Kjo mund të prodhojë paragjykim shoqëror, është mungesa e edukimit publik, keqkuptimi i dallimeve, mungesa e vlerave shoqërore, mungesa e njohurive, si dhe efektet mediale që vijnë nga përmbajtjet të caktuara në media. Ndërsa pasojat e stereotipeve dhe paragjykimeve gjinore dhe rëndësinë e eliminimit të tyre, i kemi identifikuar disa prej tyre, ndërto është konflikti, pra pasoj e një stereotipi gjinor, shoqëror, kulturore, kështu me radhë, duke filluar pra nga ato gjinore, mund të jetë konflikti. Mund të jetë diskriminimi ndryshëm që bëhet ndaj grupeve të ndryshme. Tensionet e ashpra, raportet acaruese që prodhojnë një lloj frustrimi shoqëror, pastaj vlerësimet negative dhe jo korrekte për të tjerët, ku njerëzit paraqitojnë dhe kanë stereotipe, zakonisht janë më të prirur për t'i vlerësuar negativisht të tjerët dhe në mënyrë jo korrekte. Pastaj keqkuptimet në komunikim, prishjet e raporteve të ndryshme shoqërore,
Të gjitha këto dhe shumë e shumë të tjera janë pasojë e stereotipeve dhe paragjykimeve të ndryshme. Eliminimi i tyre, sidomos ato shoqërore që kanë bënë me shumë sfera tjera, ndihmon në mirëkuptimin, solidaritetin, empatinë ndërmjet njerëzve. Pra, kur ka stereotipe, mirëkuptimi, solidariteti, empatia është shumë zbehtë. Kur eliminohet paragjykimi dhe stereotipi shoqëror, atër këto vlera gjejnë më shumë hapësirë dhe vlerë në shoqëri. Një shoqëri pa paragjykime është më aftë që ti të kaloj problemet, që ti zgjidh konfliktet, që të vlerësoj në mënyrë korrekte, që ti eliminoj predispozitat për diskriminime dhe për jashtime shoqëre, kështu pra duke integruar të gjithë njerëzit, pavarësisht dallimeve kulturore që kanë. Sepse shpesh edhe kur keq kuptohen dallimet që kanë njerëzit në identitetin e tyre, atë nga keq kuptimi mund të lindë edhe stereotipi. Ndërsa kur jemi tek domosdoshmëria e luftimit të diskriminimit njerëzor që vjen nga njerëz edhe si rezultat i stereotipeve të ndryshme, atër mund të përmendim se ekzistojnë forma të ndryshme të diskriminimit gjinor, shoqëror, ekonomik, politik, profesional, fetar, etnik, ku njerëzit përjashtohen në mënyrë të padrejtë dhe të padinitetshme, pa asnjë arsye apo fakt të drejtë, vetëm se i takojnë një grupi, një identiteti apo vetëm se përfaqësojnë vlera të ndryshme nga të tjerët, pse besojnë ndryshe apo pse mendojnë ndryshe. Dhe ky diskriminim prodhon pabarazi, dhe si i tillë është i ndëshkuar me ligj, është i ndëshkuar edhe me vlera morale. Dhe ai duhet të luftohet përmes edukimit, përmes kritikës, përmes denoncimit, reagimit publik, duke i dhënë gjithmonë mbështetje viktimës së diskriminimit dhe duke kërkuar kështu reagimin e institucioneve përgjegjëse. Dhe kur jemi tek bashkëtesa paqësore dhe toleranca fetare, pra roli që ka bashkëtesa paqësore fetare në shoqëri, kemi përmendur se si njerëzit që jetojnë në komunitete të ndryshme kanë besime, mendime, ndjenja të ndryshme. Dhe një nga të drejtat e njerëzit të garantuara me ligj është edhe e drejta e besimit. Shoqëritë e përparuara që kanë vetëdije të lartë, edukim cilësor, kulturë shoqërore, ato zakonisht funksionojnë në mënyrë paqësore, duke mos leju asnjëherë që besimi i ndryshëm fetar, grupet e ndryshme fetare që ekzistojnë, të futen në paragjykime dhe në konflikte ndërmjet vete. Sepse secili e respekton të drejtën e shprehjes së besimit, edhe kur janë të ndryshëm, por në jetën publike ata nuk distancohen, nuk futen në konflikt, por çka funksionojnë në mënyrë të integruar në harmoni shoqërore, sepse ka vlera të tjera që i bashkojnë ata. Toleranca fetare si vlerë mes popujve me besime të ndryshme. Vetë besimet fetare nxitin dhe promovojnë vlerën e tolerancës. Toleranca është vlerë humane, qytetare dhe fetare, secili e gëzon të drejtën e besimit. Dhe askujt nuk duhet t'i imponohet besimi apo t'i cenohet e drejta e besimit. Nëse njeriu respekton rendin dhe ligjin, nëse ai funksionon në pajtim me ligjin, nëse ai reflekton vlera humane dhe qytetare, merr përgjegjësi dhe i kryen detyrat e tij me nder dhe me devotshmëri, si një qytetar i devotshëm i një vendi, ai duhet të tolerohet, duhet të respektohet në shoqëri, pra të pranohet në shoqëri, të integrohet pavarësisht besimit që ka. Besimi është diçka personale, është diçka individuale dhe duhet të respektohet si i tillë, ndërsa vetë toleranca fetare si vlerë i ka anët e saja pozitive. E para është shuarja paragjykimeve ndërmjet komuniteteve të ndryshme. Komunitetet kur kanë tolerancë mes vete kanë më pak paragjykime. Pastaj është parandalimi i çdo lloj konflikti të mundshëm. Shoqëritë që kanë tolerancë fetare kanë më pak gjasa të futen në konflikt. E treta është reflektimi i vlerave qytetare dhe humane, krijimi i mundësive për bashkëpunim dhe bashkëtesë, shmangja e gjuhës së urrëties, elementeve raciste, ato tri elementeve që i kemi përmendur, dhe linçimeve që bëhen, të gjitha këto mund të eliminohen përmes tolerancës fetare. Dhe e fundit është respektimi i simboleve dhe ritualeve fetare të komuniteteve të ndryshme. Komunitetet e ndryshme, kur kanë tolerancë ndërmjet vete, arrin që të respektojnë dhe që ti mirëkuptojnë të gjitha simbolet dhe ritualet e çdo antari, e çdo grupi fetar me cilët ai funksionon. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe angazhimin tuaj gjatë gjithë këtyre njësive mësimore të shpjeguara dhe prezentuara para jush, duke ju uruar shëndet deri në njësinë e radhës, mirëmbëjtje.